Sigurisht, vetë në gjarja e Mërjemës Alenja Serat, dhe më pas e Isas Alenja Serat, nuk duhet kuptuar vetëm si një historinë që ne kemi dëgju dhe kemi një ori për ta. Vetë e mërtimi një surë me një surë të i në Mërjem, pasaj surë të Ali i në Ran, këto janë një argument i qartë dhe i mirë për ne, për dhe për ta njerëzimin, sepse ajo që shpar sot njerët janë të diviju, me miljarda njerët këtë gohë, kejtë si rezultati mos kuptimi të drejtë dhe të qarë qëfar ka ndodhë me Mërjemën dhe me djallin e saj, Isajn a.s. Do të të drejtëzunja e të kurador, mos duaj unë edhe ti qëfar ka të bëjnë Mërjemi me Isajn a.s. në ditën e sotë. Po, sepse me miljarda njërës sot janë të deviju duke thonë se Isa a.s. është pra djalli sotë. Edhe kjo është pra. Këna për e rëpëtëzoj dhe për e ndëgjoj jetë dhe tire, edhe argumentet prera, neve në botë edhe me e qarë për një të në nënko, edhe në shtohë imanit për këtë libër të fisnik të qarë që ka sëmrit nga në allarë, në përme që i vritit a.s. deri të Muhammedi a.s. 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 Ben një partë një jetë shumë të bukur dhe e lemëron në ka, e lemëron në anën e Mërjemës Hanën a.s. se ti do kesh një gjatë. E dita të farë Gjibrilit a.s. që në nukëton që edhe gratë, edhe vajzët, edhe botërët e dola duhet në tjerën të pasra në mbrojtje në ndelit të saj dhe mos të mjë asë njëherë me asë një fjallë, me asë një shkërojnë pra të bje të kurtin e mendimeve të këshia që mundet me arte të një djallë për njërinë për njërësi. Ajo të priste djallë për Zoti deshit që të ketë vajzë, pra lindi me djemi a.s. Aja mëndonëte dhe planifikonëte me i një një gjarë, mirë po Zoti e ti më mirë, ata shfarëpërme në më herë se dikujt kërë jetë gjarë, Allah e ti më mirë të përneve shfarë në kalonë. Ata harë për neve kërë në e bajzë dhe zërë, kur mos e pikëto, pëse Zoti mund pari bajzë. Zoti e ti më mirë përneve shfarë jetë gjarë apo bajzë, por edhe ti në më mirë përneve nëse dika Allah nuk i këzot me fmi. O lejse të këru kërë unë, tha, ajo ta e pikluar dhe nuk është burë, nuk është mashku në si pejmëra. Që përmenë në pak të herët se Allahu, apo kërë më drejtë e këzotit, nuk ka dalim aje mashku apo je pejmë. Në fitimin e sevapëve, më koni e nënde, më koni dërshëm, më koni mirë, nuk ka dalim je mashku apo pejmër. Por Allahu, kërë anë i kërim, ka tonë inë e kërëve kërëve inë dhe Allah e të kapëm. Ka thonë më të mirë, më të dashër, më të ndershëm, janë ata të cilët janë më devoqëm të të Zotit. A je gjarë, a je vajzë, nuk ka dalim këtu në përfitimin e sevapëve. Ata falje namazin, në falim namazin. Ata shkojnë në haqë, në shkojnë në haqë. Ata agjerojnë, në agjerojnë. Dhe thotë, nuk ka me diçka që unë ndallohë, sepse unë e Zotë kjo të dishtë një padrejtësi, po të ndonë të kjo, apo po ne të me ndonim se po papa gjallë të që më apër përfitimi gjëmetit dhe sevapët apo të njëtë kësa i bote. Me randësia të shkart në parë Zotit, në të rrisim, të edukoj, edhe pasaj kemi pashëbarë në mëshala dhe me tekje ndonë me fëmijë dhe tonë. Pasaj, e përtimi i saj Mërjeme, u imni i se me i tuha Mërjeme dhe unë atë e vërtoha Mërjeme, që është mirë pra, që ne të mendojmë atëherë kur vijen në botë një fëmijë jonë çfarë emri po i dojmë djalit apo vajzës sonë. Do të vetë emërtimi i fëmijës, sikur jetë një shenjë në emrin e tij apo të saj, se çfarë synon pra me djalin apo me vajzën tënde. Edhe fundja, e fundit, lutja tek Zoti, dhe ruaj ata nga shejtani i mallkuar, që është mirë vëzë që e përmendëm pak më herët se çdo herë besimtari ka nevojë të lutë Zotit që të na mbrojë neve nga psikët, nga vezveset e shejtanit që mund pra t'i sjellë në mendjen e një besimtari, e sa më i dobët imani jonë, aq më i fortë nga shejtani. Sa më i fortë imani jonë, duke e bashkangjit veprat dhe çdo gjë që është mirë, shejtani do të jetë i dorëzuar para veprave dhe para imanit tonë.
Lusim Allahu në vlezër që jeta jonë në shala të kalën dhe në mira, edhe pasaj në të jemi të kënaqër me atë që karemojnë e mbi gjitha në shala, me rahmetin e Zotit, ne fitojmë gjennetin, kur thot një djetar, o Zotit, mos në mërë në logari me drejtësit tante, por mërë në logari me mëshirën tante. Ela lina hisana kelamu hebrakatullah, kelamu Allahi l'azizin qadri alam, kema qala Allahu tebareke wa ta'ala fi ashrafil kelam, ba'da bismillahi arrahman arrahim, inna d-dina inda Allahi l'islam. Alhamdulillahi alladhi amara wa wa'ada al-mazida liman shakara ibadallah, ittaqu Allaha fima amara wa nahaahu anhu amma naha wa zajara wa khriju al-hudda dunya min qulubikum fa'innahu yasara asar wa'alamu anna Allaha ala kulli amrin amin faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اللهم اغفر لنا pakërsi, din të afrëm e ndalonin nga i moraliteti nga të të vipurë dhe të duna, ju këtë që vëllë ashtë të gjithë të vërë nësë.